pakor para se kryesia e partiz demokratike të miratoi kandidaturat për lidershipin e ri, dë nën kryetarët e Dipaloka dhe Edmond Spao njoftuan se gara nuk do të shtyet. Deklerata e përbash këtë dy nën edhe këtë her nuk mbante të firmën e sekretari të përgjithë shumar Beneristani, i cili ditët e fundit mori rolin e negociatorit mes Lullzimbashës dhe Astrit Fatozit. Këj fundit, vori disa kushte për kandidimin e ti, me styre, shtyrin e datës së zjedhjeve dhe doreqin e Lulzim Bashës, por negociatat e ndërmjëcuara nga Arben Ristani nuk prodhuan në rezultat, pasi Lulzim Bashëa nuk pranoja s'njën nga kërkesat e sfidantit të ti. E vetë një ofert e Lulzim Bashës për rivalin, ishte që të kishte dhe a i zyre në ti në seli. Me dështimin e negociatave, Astrid Patozi akuzoi Lulzim Bashën për shkatrim të procesit, dhe la të kuptohet se nuk do të jetë pjesë e asaj që a i quan farsë të lullësin bashës, ishtë numri 2 i partijis kërkoj nga demokratët të reagojnë me gjdo formë për të mos lejua rëmbimin pagar të mandatit të kretarit të partijis. Shqecim për datën e zjedheve shpreu edhe Eduard Selami, me gjitha të a i siguroi se do i shkoj garës deri në fund. Para medjave, a izbar detajet të bisedës me Lullë Zimbashën, të cilit kras do reqës dhe shtyrje së datën së zjedjeve, mësojt ti këtë kërkuar edhe një përbalje publike, kërkes kjo që është refuzuar nga Lullë Zimbasha. I sugjerova që data e 22 është date cila u mendoj që nuk në jep mua, nuk më jep kotë mjaftushme për të bërë një fushatë. Unë do të vazhdoj garen sepse unë mendoj që një gare pasrë dhe ndeshme është në interes të partisë demokratike dhe interesit gjithëve. Gja gjithë Gjëgjit kësaj kohë, Lull Zimbasha ka zjedhur të mos flasë publikisht, rrëtha saj që pëndodhë në Selin Blu, për her të par pas humbje së zjedheve a u pat të zbrist shkallët e zyrës të, të ti për të takuar me simpatizant të partisë. Farimderit, nuk kam asë koment të takova demokrat, dhe vazhdoj të takoj, kur të filloj fushata, fushata? dhe të ju njoftoj. Farimderit. Me demokrat, në kafen e Selis u takua dhe Eduard Selami, i cili pati një vrejtje misore për Lull Zimbashën sa i takon njësje së fushatas. Edhe unë i bërë një vërejtje pak qëqërore kandidatit basha, që e ka filluar pak me vërnesë, unë e kisha filluar.